mbrëma, sot është e hënë, data shënon 11 prill dhe unë jam Reza Xhaxhiu, zonja dhe zotrin, nisë jeni bashkuar me mua në këtë fillim të javës, do të qëndrojmë së bashku nga sot deri ditën e premte, si zakonisht në 22:30. Për çfarë do të flasim sot? I ftuari im i parë vjen nga fusha e diplomacisë, me cilin do të dëshiroj të bëj një analizë periskopi i cili do të lëvizi nga zhvillimet rajonale deri pse jo në Armeni, Azerbajxhan. Vizitën e zotit Bushadi pak ditë më parë në Athinë, tha që president dhe shumë informacione tjera. Por, përpara se ta prezantojmë, lejoni t'ju bëj një vështrim të shpejt të informacioneve kryesore të kësaj hëne, që jemi duke lënë pas informacioni parë ka lidhje me faktin se zoti Rama, pra kryeministri shqiptar, do të nisë një vizitë zyrtare në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku pritet që të realizojë disa takime. Një nga kryeministria nuk ka ende një agjendë zyrtare të takimeve dhe pjesëmarrjes Ramës në SBA, por në statusin e tij në Facebook vetë Rama tha se do të realizojë një takim të veçantë me diasporën shqiptare për ta lançuar projektin e samitit të parë mbarkombëtar të diasporës shqiptare që do të mbahet në muajin nëntor në Tiranë. Në datë 14 prill Rama do të zhvillojë takimin me presidentin e Shtetit Bashkuar të Amerikës Barack Obama si dhe me zëvendës presidentin amerikan Joe Biden. Mirë, nuk mund të lë pa komentuar këtë lajmë të ftuarin tim. Fillimisht i themi mbrëma, Spartak Topollajt është në diplomat i njohur, diplomat karriere, aktualisht vjen nga departamenti i jashtëm i Partisë Demokratike, me mbrëma mirë se bashkuar. Spartak, një vizitë me tamtame kjo e zotit Rama, apo një vizitë rutinë, si që si kundër ndodhë në zakonisht? Kam përshtypjen se është kjo e dyta. Ha, po, pse kështu? Se po ti ishte e para, do e dinim edhe ne të tjerët, agendën. Ajo që mua, fakt, keni të drejtë, sepse ajo që farë mua më bënë që dishë fakti mungesës agendës. Pikrisht, vizitat tila që fshehin agendën, duket që janë vizitat sforcuara ose të kërkuara me insistim. Me gjitha ta, naturisht, vizita është rëndësishme, sepse është vizit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga kryeministri ynë. Por, fakti që Obama, që e dim të gjithë, punon në shtëpinë e bardhë dhe brënda shtëpisë bardhë ka dhe zyrën në valje dhe nuk është thënë që do e presi në takim zyrtar në zyrën në valje, të regon që ka disa mënyra. Edhe më përpara të tjerë qeveritarë shqiptarë kanë realizuar takime me president amerikan, por më duhet të themë që i vetmi president i Republikës Shqipërisë që ka qenë 2 dhe 3 herë në zyrën në valje, është presidenti Berisha. Dakor. Na mbetet të presim datën 14 prill për të parë ose për të njohur më mirë me agjendën edhe me përmbajtjen e bisedimeve Obama-Rama. Eci me informacionin e radhës. Mësimi i kulturës fetare është projekti që Ministria e Arsimit do të zbatojë brenda aktiviteti në 10 shkolla publike. Kjo lëndë do të jepet në mësues të historisë dhe filozofisë që sipas ministrisë do të mirë trajtohen. Ky modul do të jetë për klasat e 6-ta dhe nxënësit e vitit parë në gimnaz. Ndërkohë që besimet fetare kanë shprehur dakordsi për këtë projekt, kundërshtit kanë filluar nga akademikët. Deputeti Ben Blushi deklaroi sot se me referendumin e së shtunës, Partia Socialiste vendosi një standard qesharak me cilën po tallet edhe vetë Europa. Ai tha si pjesëmarrja ishte e ulët, por kutitë e votimit u mbushën. Ruçi i kërkoi që vërejtjet i depozitojë në komisionin zgjedhor të partisë së tij. Ja dhe informacioni fundit, garantimi i zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, një sistem zgjedhor që përfaqëson qytetarët dhe platforma opozitës, ishin çështjet që u diskutuan në takimin e dytë të koalicionit opozitar. Në përfundim të mbledhjes, Lulzim Basha tha se ka një sër opsionesh në lidhje me sistemin zgjedhor, të cilat do t'i nënshtrohen dialogut brenda koalicionit për vendimarrje finale. Ky ishte edhe informacioni fundit në bllokun e parë informativ. Kemi do të njihemi më pas me infonatën në përfundim bisedës me zotin Topollaj, por çfarë do të trajtojmë? Shikoni, duke qenë se është fillimi i javës, java që lam pas, çfarë ka ndodhur në rajon, botë dhe më gjërë. Kosova, që nga e premtja, duket se ka zyrtarisht presidentin e saj, a i quhet tashmë në Hashim Thaçi, nga Panamaja e largët vinë lajme që po trondisin qarqet më të larta politike dhe financiare në të botës. Çfarë po ndodhë aktualisht mes Armenisë dhe Azerbajxhanit, cila ishte qëllimi i vizitës së ministrit tonë të jashtëm në Athinë pak ditë më parë. Këto dhe të tjera informacione ngjarje do të jenë në fokusin e periskopit të
në Spartak Topolaj këti diplomati të njohur. Spartak ajo që farun vura unë rrën nga ceremonia e së premtes për zyrtarizimin e Zotit Thaçi si president i Kosovës, ishte mungesa drastike e homologëve të ti, fillimisht Ballkanës, po pse jo më pas edhe Europian, madja ata Europian që e kanë bështetur fuqishëm në Kosovën në pavarësinë e saj. Përja shto, prezencën e presidentes Kroacisë dhe të presidentit Nishani. Dojë dhe të pyes një në aspektin protokolar. Si e shikoni ju këtë, këtë munges, këtë mos vëmendje të themi? Në aspektin protokolar, vizita e inaugurimit të një presidence, e fillimit të një investiture që quhet politike, natyrisht gjykohet dhe kërkon vëmendje të madhe për të kuptuar vlerësimin e parë dhe raportet që do ndërtohen në të ardhmen me këtë shtet dhe me këtë president. Ja, pra. Nga kjo pikpamje, mungesa e homologëve të paktën të Ballkanit nuk më lë një shije të mirë. Me sa duket, kundërparti Jashim Thaçit, presidenti Nikolić dhe kryeministri Vučić kanë punuar dhe vazhdojnë të punojnë shumë kundër Kosovës. Ndërkohë që diplomacia jonë më duket se ka rënë në gjumin letargjik. Po t'i referohemi numrit të njohjeve, ta nisim nga njohjet, të Republikës Kosovës si shtet i pavarur, për të mos thënë zero, numërohet me gishtat e një dore. Fakti është një lexim diplomatik i bërë nga një diplomat i rregjur, po a kemi një lexim politik dhe pyetja është kjo. Në optikën tuaj, sa do të arrijë Zoti Thaçi, presidenti, jetë faktor bashkues i forcave politike në Kosovë? Shikoni, nuk ishte vetëm mos pjesëmarrje presidentëve, unë pash aty, madje edhe regjia sapo e fokusoi, mos pjesëmarrjen e disa nga familjeve, familja Jashari, disa familje tjera, mos flasim këtu për opozitën, gjithsesi, okay, është problemi i saj, po. Pra, i rikthejmë edhe njërë me insistim për edhe sa Thaçi do t'jetë një faktor bashkues sot në Kosovën e problemeve? Kur u ndërtua qeveria e kryeministit Mustafa, që njëkohësisht është dhe kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, në një farë mënyrë pasardhës si presidentit të madh dhe vizionar Rugova, unë hyja tek ata optimist që punët do të shkonin shumë mirë në momentin që u bë aleanca me Partinë Demokratike të Kosovës, pra me ish UÇK-n edhe me Zotin Thaçi. Po me sa duket, reminiscencat e një të kaluare radikalisht majtiste të Zotit Thaçi dhe disa veprime të tyre, nga ana tjetër për foljet për korrupsion dhe ndonjë akuzë tjetër që natyrisht ka qenë amplifikuar dhe nuk është vërtetuar kur, por që ka dhe ajo rolin e vetë, ja, pra, kanë bërë që vlerësimi për investiturën që nisi Zotit Thaçi tjetë në këto nivele. Nuk kemi që ajshtojmë, mos arruat një rastësisht, ose pa dashje, në jemi në prag të gjykatës speciale. Gjykatë cila do të razoj ujrat në Kosovë. Nuk duhet të them sepse... Okej, ma lë mua. Jo, me qënë se ma kujtove gjykatën speciale, nuk mund të ndaj dhe nga gjykata e Hagës, që në mënyrën më paradoksale dhe më absurde, i dha pafajsin një krimineli që ka knejtsin më të madhe të deklaroj që unë jam kriminel. Kjo është... Këto e paradokset e Evropës, kontinentit Evropa, nuk i kemi kuptuar asë një herë, po gjithës... është një lastim i... Jo vetëm i quditshëm, po është e lastim që Gjeniu Kadare e ka thënë më qartë nga gjithë. Është gati i frikshëm këtë lastim që po i bëhet Serbisë, po i harrohen dhe po i falen, genocidi dhe krimet e të mërëshme janë 11.867 të vrarë. Dhe rreth 2.000 prej tyre, më sakt në këto momente, numri ka zbritur në 1.623, njërës të cilët ende janë të pagjetur. Dhe këto krime i kanë bërë Miloševiqi, banda e ti, disa nga cilët sot janë moderuar dhe janë transformuar gjoja në
të moderuar dhe Sheshelli me kompaninë e tij, me Karagjiçët e me radhë. Zoti Topollaj, vim në zhvillimet nga vendi në javën që sapo lam pas, një deklaratë e kryeministrit Rama sipas së cilit zgjedhja e zotit Donald Trump do të përbënte një rrezik në marrëdhëniet në Shqipëri. SBA ka ngjallur reagime në këtë provincën tonë, por jo vetëm. Është marrë në këtë thënie dhe është komentuar nga AP-ja, nga New York Times-i dhe gazeta prestigjioze amerikane. Do të thotë pyetja, a duhet një kryeministër i një vendi të fliste me këtë gjuhë dhe në këtë mënyrë nëpër një padyshim që jo. Pse? Do më lejosh që ta them? Po sigurisht, sepse e para se vërteton alibin alegorike të kryeministit serb Vučić, i cili e quan Ramën lider global. Kurse unë thot jam lokal këtu në Ballkan. Pra, të pretendosh se duhen mësuar amerikanët se për kë do votojnë dhe pse të mos votojnë për njërin, kjo në 2016 është rreptësisht e papranueshme. Dhe më pëlqeu një deklaratë Frank Shkrelit, ish drejtori të Voice of America, i cili tha që marrëdhëniet Shqipëri-Amerikë ose Amerikë-Shqipëri nuk kondicionohen nga zgjedhja e presidentit apo nga disa politikanë e tjerë. Këto tash janë marrëdhënie të instaluara, janë marrëdhënie që kanë të paktën 100 vjet që janë vendosur që nga super dashamirësia dhe roli i Amerikës në konferencën e Paris. A ka disa kalkulime që mund të ketë bërë me presidentin Rama në këtë thënie apo ishte thjesht një shkarje e tipit Rama, themi? Të dyja janë të mundshme, ose 50-50. Rama njihet për shkarje, ashtu siç edhe për kalkulime. Të shikojmë kush do dalë. Panama Paper, tronditi javën që kaloi botën politike dhe financiare evropiane, por dhe jo vetëm, Spartak, çfarë është skandali Panama Paper në optikën tuaj? Është ai, të themi edhe pse jo, edhe një studim mediatike në kote fundit ka dalë mbi sipërfaqe kjo teori deri dhe pa substancë të rëndë, të themi, është po i japin më shumë tani një prioritet kësaj studie mediatike, nuk e di sa e vërtetë është kjo. Shiko, e di pse e them këtë, sepse ministri austriak i financave, pas kam këtu Hans Schegel, e cilsoi, citoj, shumë zhurmë për pak gjë. Ndërsa ekspert i financave në Gjerman Drik Müller në një intervistë në Deutsche Welle tha se konsorciumi i gazetarëve investigues që morën pjesë në investigim është financuar nga qendra për integrim publik i mbështetur nga Fondacioni Soros. Sipas Müller, Soros është kritik në shpesh në mënyrë të njëjtë. Nëse gjithsesi. Nëse do më lejohet një hyrje shumë e shkurtër që ka lidhje me pyetjen që ju bëni, duhet të tregoj një histori që duke u thuar me avion nga Milano janë në Athinë, ku martoja mbesën, edhe isha me gjithë familjen, me atë dëshirën për të kalu rrugën duke shfletuar gazetat, lexoj në stampën e Torinos, një nga gazetat më të mëdha dhe autoritare italiane, një listë prej 30 e sa emrash, të cilët duke ju shmangur taksave, pra duke realizuar në mënyrë të përkryer evazionin fiskal, kishin përfituar miliona e miliona. Për kuriozitet, bilaty ishte dhe emri i një shqiptari, për cilin nuk kam dëshirë të flasë, por ishte... Shqiptari i banon këtu, apo me biznesën në Itali? Edhe këtu dhe në Itali. Ishte një rast shumë i çuditshëm, ka qenë, e mbaj mendet datën, 21 marsi 2008-ës, sepse me 23 kishim dasmën. Dhe mund të them këtë që nuk më bën shumë optimist ky zbulim në thonjza. Po pse nuk e dinin qarqet e mëdha politike dhe financiare që këto offshoret realizohen shkëlqyshëm në këto ishujt, ose në Anguilla, ose në ishujt Kajman, ose në ishujt Virgin, ose ku duasht ditë, mësem dhe në ishullin e Sazanit, po të ketë qef në njëri. Atëhere, do dalin e gjë e madhe, përmëndën disa emra, ka të ndisja të Lionel Messi, që është një gjeni i futbolit, besoj se nuk përbën e interes shumë të madhë. Kryeministri irlandez përbën. Po, kryeministri përbën dhe ju ngritën 1/10 e popullsisë, se 330.000 ka sot
Islanda, 33.000 veta, ju ngritën dhe nuk e zgjati as 12 orë rezistencën dhe dorëheqjen dhe ikun shtëpi te gruaja që është dhe aktoria kryesore e dërgimit të parave të tij. Mbetet për të parë, jam shumë kurioz se si do të mbrohet kryeministri Cameron sot nesër në parlamentin anglez, është shënjestruar goxha ditët e fundit. Unë i ndoqe me vëmendje lajmet të gjithë burime që nga BBC-ja dhe kanalet e Berlusconit që i kam të preferuara. Mm-hmm. Por dhe ato franceze dhe ato e konsideronin pozitë të vështirë, pozitën e kryeministit Cameron. Mendoj që do ta ketë vështirë të dali pa u lagur. Mm-hmm. Inshallah të laget jo deri në palc. Sa mos japi dorë. Si themin, u lag deri në palc. Sa mos japi dorë. Këtu në provincën tonë pse jemi kaq të qetë? Si duket Panamaja ka qenë larg, nuk kemi arritur deri atje? Dëgjo, shqiptarët që janë të mençur kjo nuk diskutohet. Që janë pragmatist gjithashtu nuk diskutohet, që kanë mësuar nga historia e të tjerëve. Oh. Edhe kjo nuk diskutohet. Ka dhe forma tjera për ti rregulluar këtë punë. Nuk është të thënë që ti çosh deri në Panama. Ka vende më afër, ka Kipro. Saktë. Luksemburg. Ka Luksemburg, ka Zvicër. Po. Akoma, ligji zviceran nuk është totalisht po. I pastër për të treguar në raste të hetimeve ndërkombëtare sasinë e parave që vinë. Mund të them që ende një pjesë e madhe e parave të Gaddafit, të Mubarakut, të Ben Alis, edhe diktatorëve të tjerë, edhe të shahut Iranit, janë akoma në bankat e Zvicrës. Dhe pse Zvicra është një nga shtetet më demokratike të botës, ajo, ti e di që dhe për gjën më të vogël, dhe kur thartohet në Jaranxhat, ata bëjnë referendum. A do të apima, mos të apima. Por, kjo është e vërteta. Pak ditë më parë, Ministrin e Jashtëm, Zoti Bushati, zhvilloi një vizitë zyrtare në Athinë. Duke u nisur nga raporti marrëdhënieve mes dy vendeve, vizita merrte një rëndësi të veçantë. Por duket se, në optikën time, prandaj ju kam këtu që ta diskutojmë. Por duket se nuk ndodhi kështu dhe ajo më shumë u kthye në një lloj testi nga të dyja palët. Palja greke nuk guxoi të hapte letrat e veta, ndërsa Bushati reflektoi në një qëndrim që i përshtatej së kaluarës. Më dish me kujdes. U fol më shumë nga të dyja palët mbi parimet e së drejtës ndërkombëtare. Parimet e së drejtës ndërkombëtare mbrapa së cilës futet deti, kufiri, ligji luftës e të tjera. Dhe traktati miqësisë. Traktati miqësisë. Si e shpjegoni që në këtë vizit nuk u fol për arritjet e nivelit shumë të mirë të marrëdhënieve dy palëshe, por për dakordsi në lidhje me ekzistencën e probleme me dy vendeve? Çfarë ka ndodhur? Ose më saktë, dakordsisë për të mos qenë dakord. Për mos qenë dakord. Unë do thosha këtë njërë. E vetëmja gjë që duhet ta korrigjoj nga fjalët tuaja shumë sakta, mendoj unë, imponohem, është kjo që marrëdhëniet shumë të mira nuk mund të themi. Marrëdhëniet të mira, po. Ka një ftohje të marrëdhënieve, çka është dukur dhe nga mungesa e vizitave të nivelit më të lartë. Shumë, tash është vizita e ministrit Kocias dhe e ministrit Bushati. Dhe këtu duhet ta nisun te vizita e ministrit grek në Tiranë. Edhe një herë në këtë studio tek ju. Më kujtohet. E kemi diskutuar. Dhe unë e kam thënë dhe e përsëris. Për dinjitetin personal të shtetit shqiptar, diplomatisin e së cilës përfaqëson dhe kryeson Zoti Bushati, përgjigja ndaj provokimit të ministrit Kocias, gjest pothuajse i papar në diplomaci, është gati poshtrus. I sëri emri. Ti deformosh emri homologu tënd, aq më tepër në shpinën e ti. Miku duhet të rrisë si mik. Për ndryshe, miku duhet i tregosh vendin. Ne me kanun dhe me ligj dhe me traditë kemi që e respektojmë dhe e duam mikun. Po kur miku nuk do vetë që të respektojë, më kujtohet ajo histori. Ajo është. Ajo do të një përgjigje me të njëjtën monedh, po gjithsesi kjo varet nga koeficienti i intelektit nga... që ka X ose Y ministër në momentet caktuara përballë grekërve të vjetër. Duhet të ishte, të jemi sinqertë, duhet të ishte e përgatitur. Sakt. Për provokimin. Okej, vim tek vizita. Vim tek vizita e tanishme. Ndërsa vizita e tanishme me optikën tip me ato optikë me cilën më shikoj, mendoj se ishte e përmbledhur, do ta them shumë thjesht dhe shumë qartë. Në atë shprehin që përtor populli, ku ishe Hixhi Kundi, çfarë more Hixhi Sendi.
Mendoj se spati asnjë rezultat. Nuk them se kishte rezultate negative, duhet të jemi sinqert, por nuk pati asnjë rezultat, dhe të mos kesh asnjë rezultat në 2016. Në këtë nivel, se bëhet fjalë për nivel ministrash. Po për këtë nivel po flasim, gjithmonë jemi te ministri i jashtëm, te diplomacia. Çështjet nuk zgjidhen duke u mbuluar. Të më falish, po diplomacia dhe problemet mes dy vendeve, diplomacia shqiptaro-greke, ka probleme, dhe politika shqiptaro-greke ka probleme, dhe me disë dy vendeve ka probleme, ti i përmendes, po i përsëris, po ato nuk janë si ai kulaçi që piqet në hi, të mbulosh ti me hi. Sot ka ardhur momenti, gjërat duhen thënë troç. Ajo që ne kërkojmë nuk përbën asgjë më shumë dhe asgjë më pak se ajo që Greqia e ka kërkuar historikisht tek të gjithë fqinjët e saj, përfshi dhe Shqipërinë. Sa për ligjin e luftës, të them drejtën, me gjithë dashamirësinë që kam si një pjesë dërmuese e popullit grek, ka treguar veten dashamirës në fillimet e dyndjeve të shqiptarëve. Shpëtoi mira familje nga varfëria, nga mirimi, me punësimin, me strehimin e shqiptarëve. Dhe kjo nuk duhet mohuar dhe nuk duhet politizuar kur. Por, më falë, fatkeqësisht, ende në politikën greke, nuk po flasë për këta të Kristi Avgjis, Agimit Arë, ta ekstremist, nazi komunistat, që po përfundojnë dhe vetë në burgjet e Greqisë, po flasë për politikan të tjerë, të cilët duhet t'i vënë gishtin kokës se me shere me shqiptarët, nuk i dilet kur. Dhe me shere me të gjithë fqinjët, sepse Greqia, për hirë të vërtetës, ka probleme me Maqedoninë, me Bullgarinë, me Turqinë, tani edhe me Shqipërinë, kjo nuk shkon. Sa ka ndryshuar? Diplomacia e jashme e rilindjes në raport me Greqinë, jem duke folur, në raport me diplomacinë e kohës kur në pushtet ishin djathët. Po ndryshimi është i dukshëm. Unë dhe ta filloj nga traktati Misisi 96-ës. Ngelet një dokument i shkëllqyrë që i ka vënë pikat mbi i brëndat gjithë normave dhe etikës diplomatike dhe politike ndërkomtare, i cili unë nënshkrua nga presidenti Berisha në të kohë. Edhe nuk ka një të dytë, po bëdë 20 vjetë, jemi në 2016-ën, nuk ka lëvizur më shumë. Përpjekje të të djathës shqiptare për t'i sheshuar gjërat, në mënyrë të veçantë për t'i dhënë zgjidhje një problemi madhor, si që është problemi çam, natyrisht kanë qenë të vështira. Sepse grekët janë shumë të ndjeshëm në këtë pikë, kanë arritur akoma dhe sot e kësaj dite t'ua ngulin gozhdën në tru, edhe shumë qarqeve politike europiane, e më te ndoshta dhe për te oqeanit, lobe grek punon, që çështja çamet duhet trajtu si çështje e një grupi popullësie pro-nazist e një grupi popullësie që naturisht nuk janë grek, por që janë shqiptar, por që bashkëpunuan me fashizme. Unë mendoj se kjo është një alibi sa e vjetër, aq edhe e shëmtuar. Çështja çame është një çështje e qartë. Çamët as po kërkojnë që të bashkohet çamëria me Shqipërinë, dhe kjo është shumë e qartë dhe thënë dhe e stërthënë, ato po kërkojnë që ruajtja, do më thënë konservative, e pasurive të tyre dhe naturisht dhe fundi i gjendjes e luftës me Shqipërinë të marri fund dhe të zilet njëre për gjithmonë. Edhe rëzimi i ligjit luftës nga parlamenti dhe presidenti i Greqisë, por dhe çështja e pronave, e pasurive dhe e gjuhës amtare, të çamve, të cilët në një emision të shkëlqyer, të gazetarit të talentuar Marin Mema, të filmuar prej tij, flisnin një shqipe të pastër, tregonin dëshirën e madhe për të folur shqip, dëshirën e madhe për ta parë Shqipërinë, për t'i pritur njerëzit e tyre, të afërmit e tyre,
Dhe me thënë të drejtën ka qenë një dokumentar shumë prekës Qartë. Dhe shumë dëmëthënës. A kemi paguar në era erës Kosto në dëm të Shqipërisë për hir të raporteve të mira me Athinën zyrtare? Kam parasysh këtu faktin e çështjes së detit, e cila mbetet gjithsesi një njollë në diplomacinë para 2013-s. Ju besoj jeni në dieni, ha? Po. Dhënia e një deti, një copë, një historie, një si jam në dieni, por këtu nuk është çështje tifozdëkut politik. Ose nga anon një diplomat. Sepse roli I diplomatëve të pavarur, të jemi sinqert, s'më ka pëlqyer kur. Nuk mund të ketë diplomat të pavarur në një vend. Çdo diplomat në radhë parë ka detyrën e tij kombëtare të mbrojë dhe përfaqësojë kombin dhe shtetin e tij, por kjo nuk e ndalon që ai të ketë anësinë e tij politike. Të gjithë ata që shtiren si të pavarur, si të paanshëm, nuk më kanë pëlqyer, megjithatë është e drejta e tyre. Unë nuk e kam fshehur asnjëherë që kam qenë partizan I politikës dhe diplomacisë së të djathtës shqiptare. Sepse më është dukur më e drejtë, më kombëtare, më e mira e mundshme që kishte diplomacia jonë. Në këtë kuadër ka marrë gati karakter proverbial kjo akuza mbi shitjen e detit. Rezar deti as shitet dhe as blijet. Nuk është as mall, deti është pasuri kombëtare e Shqipërisë, ajo pjesë që na takon, siç është e Italisë, e Greqisë e kështu me radhë. E drejta ndërkombëtare në njënë pjesën tonë. Nëse u bën tratativa, kjo nuk do të thotë që komisioni jon ishte I pagabueshëm. Aty ishte një komision tekniko-diplomatik. Dhe nëse gabuan ata, urdhë ti analizojmë gjithë. Po nga një anë I jek për ndjekje penale këta diplomat dhe jurist të këti komisioni. Nga anë tjetër akuzon Berishën dhe në fund këta që ti akuzove si diplomat dhe si jurist I qove 4 nga ata ambasador. Mund pranohet kjo që edhe në ndjekje penale dhe qkosh ambasador? Kjo qeveri I dërgoj ambasador. Kjo vërteton që mbrapa kësaj fshihet diçka. Nuk mundet në qëllit në kohë ta kesh quar dikë për ndjekje penale dhe po kjo qeveri t'i qoj ambasador këta. Pra je I qartë tani që ka diçka që nuk të lësh jetë mirë. Pra ndaj, në fund fundit dhe gjykata kushtetuese që morë një vendim shumë të drejtë dhe që nuk e kundërshtoj edhe kjo opozit që po akuzohet se shiti detin, se ajo duhet ta kundërshtonte, po që se e kishte me tërmend. U pa që komisioni edhe mund të ketë gabuar në kalkulime, janë dhe gjëra teknike. Unë konkretisht, edhe pse kam mbaruar për histori, gjeografi, jam I sigurt që mund të jem shumë I dobët në kalkulime, në këto kompaset e vizorët e raportorët e që janë këto mjetet teknike, geometrike. Gaboj komisioni, urdhë gjykatë kushtetuese e anulloj. Edhe kam respektin më të madh për vendimin e drejtë të gjykatës kushtetuese. Po kjo nuk do të thotë që ti duhet akuzosh për shitje deti. Nëse ne jemi të njohur që në për këto akuza dhe unë nuk emocionohem dhe impresionohem kollaj. Pak minuta më parë, juve thatë, juve jeni diplomat karriere dhe nuk e di pse më kërciti një shprehje juaj që thatë në diplomaci gjëra duhet thënë trosh. Je I sigurt që gjëra duhet thënë trosh në diplomaci? Po, këtu këm gull. Nuk duheshin thënë trosh dikur, për arsye që dihet. Periudha e luftës sot nga të dy palët e mëdha, kur konfrontoheshin ose edhe kur negocionin, ishte e tillë. Sot nuk e qafshe më, se dhe po duash del Wikileaksi, Panama Papers, etjera, etjera, janë të gjitha tani mjetet e sofistikuara të interceptimit, të përgjimit, sot ekzistojnë çdo bisedë që bëhet, kjo e jone nuk diskutohet, se kjo është publike, po edhe qa flasin në telefon dhe qa bëjmë ne në shpi, Ata që duan të adin, e din. Shkojmë pak në lindjen e mesme, rajon cilin juve e njifni mirë për arsyet sepse keni qenë aty duke shërbyer si diplomat. Më bëri përshtypje një deklaratë e Obamës dhe nësot për Fox News, I cili deklaronte se një nga gabimet e mia të pafalshme ishte çështja e Libisë. Pse ka gabuar Shqipëria me Libinë? Ta fshe pak atë modestin në këtë rast, besoj të të kujtohet në një nga emisionet,
që unë këtë e quaj të një gabim të administratës Obama. Po, dhe... Më vjen shumë mirë që më paska dalë fjalla. Po, e jo thashpër një sot, Obama. Jam unë me... Besoj se më mirë kuptohet. Absolutisht, po. Nuk jam unë me imën që asë Obama, asë diplomatët Amerikanë. Por, më vjen mirë që më doli fjalla. E kam thënë tekstualisht shumë në një emision tek ju. Ndërkohë që e tha sot për para gazetari Fox News-it Obama, gabimi administratës ime ishte Libia. Pa pretenduar që ta quaj vetën e ekspert math, një ekspert modest me ato 5 vitet, nuk janë pak, po. Që jetova në rajon, edhe që i pash shumë nga vendet e rajonit dhe sidomos atë që sot është krye qendra e të gjithë problemeve në lindjen e mesme, pra Sirinë. Siria. Vetëm 3 javë pasi ne paraqitëm letër kredenciale, filloi lufta ashtu pravera në Siri. Dhe jam i gëzuar për një fakt që është çliruar Palmira nga ISIS. Por, është shiruar nga një loj pushtusi vëndas që është vetë Asadi. Dhe më thënë, për hirë të vërtetës a i e kishtë ruajtur Palmirën edhe dhjith objektet. Natyrisht, si pjesë e trashgjimis të lasht dhe të madhe historike që ka populli Sirian, ka qytetrim nga më të hershmit, të baraskoshme ndosha dhe më të hershme dhe sa i egyptian, por duhet pranuar që aq sa ka shpëtuar, duhet qytetrimi botëror dhe kultura botërore të gëzohet. Dhe më vjen mirë që një grup i madh arkeologësh dhe historianësh shkencarë kanë konstatuar dhe kanë marrë përsipër fillimin e rikonstruksionit, aq sa mundet. Sakt. Dhe tani vin tek zhvillimet gjeopolitike. Po, tek zhvillimet do të themi këtë gjë. Këto zhvillime që tashmë janë të njohura nga të gjithë dhe nuk kanë mbetur në gjë e madhe se numri i vrarëve ka kaluar 250.000. Numri të shprëngullurve miliona. Ata po dynden drejt Turqisë, Turqia po i sjell Greqi, më në fund u arrit marrëveshja me 3 miliard në fillim dhe 3 miliard të tjera euro më vonë që Turqia t'i kthej nga Greqia nga Jan dhe t'i mbaj në kampe. Nuk mendoj se është zgjidhje. Aq më tepër rreziku i terrorizmit është i madh. Le të kujtojmë me pak me 2-3 minuta ngjarjet e Parisit dhe të Brukselit. Atentati në Bataclan, apo në Charlie Hebdo, pak më përpara, veprimet e lahtarshme kriminale, pa mëshirë u ekzekutuan 132 veta në Paris dhe 32 në Bruxelles dhe 200 të plagosur, tani ata dy vlezrit, Larushi, u vetë azjesuan, si mas parimit kamikadze. Janë kapur Saleh Abdeslam dhe Mohamad Abrini, dy nga kryesorët, organizator dhe drejtus të grupeve të mëdha terroriste që kishin në plan të bënin dhe atentatet të tjera edhe më të tmerrshme. Në Paris, po e po, mbas kapjes së Abdeslamit, Saleh Abdeslamit, pra nuk donin ta realizonin në Bruksel. Por fakti që goditën Brukselin, ku është truri dhe zëmra Europës bashkuar, tregon që ata nuk duheshin nënvlerësuar, si që kemi thënë, edhe një herë tjetër në këtë emision. Dhe për më keq akoma, më ka pëlqyer, por me atë kuptimin ironik të fjalës, më ka pëlqyer përcaktimi i njërit prej liderëve të shërbimeve inteligjente izraelite, të cilët shquhen, si Mossadi, si edhe Këshilli i Sigurisë, izraelite e tjerë, shuhen për kualitetin e tyre, fakti që ata jetojnë në mes një botet të mbushur me akte terroriste dhe numri akteve terroriste është shumë i vogël. E tha dhe një Tanjau. Ashtu, përcaktimi i njërit prej shefave të mëdhej që belgët dhe shërbimet e sigurisë kombëtare, policia e shërbimet inteligjente të mos hanë çokolata, po të bëjnë detyrën, është një shprehje me një domethënie të qartë. Unë mendoj që rajoni do të ketë zgjidhje. Do zgjas edhe pak, natyrisht. Duhen largimin e Asadit apo edhe largimi i Asadit është pjesë e kësaj zgjidhje. Nuk mund të jetë i menjëhershëm për arsye që tashmë dihen, për shkak se edhe vetë opozita si rezultat i gabimeve të Bashkimit Evropian dhe administratës Obama quan në rezultat gjithnjë
e më pak pozitiv të luftës së opozitës, sepse ata u përçan. Kur ajo arriti apogjeun e saj, lufta opozitare, duhesh ndihmuar drejt për drejt me armë. Pastaj ata u përçan dhe filluan të luftojnë edhe me njëri tjetrin. Saddami, ai më falni, Bashar al-Asadi, Bashar Hafez al-Asad, e rimori veten. Në këtë kohë ndërhyn Rusia e shfrytëzoi në mënyrë të shkëlqyer mjeshtri Putini. Ortodoks komunist, KGB-ist Putini. Mi, po kemi një tërheqje, si e lexon ti tërheqjen këtë tatik të... Kjo tërheqja është qartësisht e lexueshme. Është një tërheqje tamam taktike, jo strategjike. Ai arriti një farë rezultati. Po. ISIS është smbrapsur në shumë nga territoret, ka lënë disa nga qytetet kryesore, natyrisht është akoma në Raqqa, në kryeqytetin e tij, por këta nuk duhet ta mohojmë që luajtën një rol në tërheqjen e ISIS-it. Futja e ushtrisë ruse në mënyrë të veçantë, bombardimet me Suhoi 7 dhe Suhoi 9, tanket më 94, edhe shumë nga raketat e sofistikuara ruse që u përdorën për bombardimin e bazave të ISIS-it, dhanë dhe ato rezultatin e tyre, siç po japin rezultat dhe bombardimet dhe dronët amerikanë. Për ta mbyllur, një pyetje për të mbyllur për kuriozitetin tim personal, po pse jo edhe shumë që na ndjekin. A kemi ne sot raporte diplomatike Tiranë-Siri? Patjetër që kemi. Në çfarë niveli janë? Sirianët kanë konsulat këtu. Dakord. Dhe konsulli është zoti Jahja Faruati. Akoma. Kurse ne përfaqësohemi, ne kemi pas marrëdhënie me Sirin dhe përfaqësimi në Siri realizohet nëpërmjet të vetmes ambasadë që kemi ne në gjithë kontinentin afrikan, në Kairo. Okay. Ku janë 52 shtetet afrikane dhe 4 aziatike, Siri, Jordani, Liban. Çfarë raporti janë sot zyrtare, ekonomike, kulturore? Ja. Tani me Asadin s'mund të kesh raportet në këtë situatë, ai është një sigurisht. Një diktator. Po mirë. Kjo s'pengon të kesh marrëdhënie. Po natyrisht nuk pengon se kthehemi te Enver Hoxha, po, pra, thoshte për diktatorin Franco. Ja, okay. Po ky i ka lyer duart aq shumë me gjak, ai bashkë me bandën që udhëheq, me vëllezërit dhe fisin e tij, sa të kesh marrëdhënie me Asadin është pak e diskutueshme. Po unë do thosha vetëm këtë gjë, që duke mos pasur marrëdhënien e me Asadin, nuk do të thotë as pak që politika dhe diplomacia shqiptare të heshti, siç ka heshtur, si peshku, për fatin e mira shqiptarëve që jetojnë në Siri. Arnaudët, siç quhen atje, përfaqësohen me personalitete shumë të mëdha në Siri. Me shkencëtar, gjuhëtar, filozof, shkrimtar, artist. Po kujtoj vetëm njërin për ta ilustruar. Profesor Abdul Latif Arnautin. Ish ministër, ish general, gjuhëtar, përkthys, poet, politikan, dhe mbesën e tij drejtoresh e operas së Damaskut. Të kujt viteve? Aktualisht, vazhdon të jetë, kanë qenë miq në shpinë time në Kairo, erdhën të ftuar nga kryeministri Berisha. Sa është numri shqiptarëve? Më fal. Erdhën për 100 vjetorin e pavarësisë, kaluan nga Kairoja edhe në vajtje, edhe në kthim, ku ishin shumë të kënaqur nga. Sa është numri shqiptarëve sot në Siri? Kështu zyrtarisht nga autoritetet siriane pranohet një numër i vogël, rreth 5000. Këta janë shqiptarë të vajtur kohë mbas kohe? Natyrisht, pjesa dërmuese, mbi 90% e tyre janë shqiptarë të hershëm. Të kujt viteve? Po janë të dy periudhave. Periudha e parë është periudha e Muhammed Ali Pashës në Egjipt e me radhë, të dinastisë shqiptare. Periudha e dytë është periudha e periudhës e Zogut dhe fill mbas rënies së komunizmit. Dikush që i iku për të shpëtuar për një arsye për i tjetër, regjimit komunist. Numri është rreth 5000 zyrtarisht, unë mendoj që është shumë i madh. Dakord.
Topolloj, e mbyllim me dy fjalë për konfliktin më të ri armeno-azer-2, ishte Republika Sovjetike, të cilat një ditë të bukur thonë, pse mos hyjmë në luftë? Çfarë ka ndodhur? Tashmë dihet që Nagorno-Karabakh është një enklav armene brenda Azerbajxhanit, me popullsi në shumicë, majoranca e popullsisë është armene. Por kjo nuk do të thotë që Armenia ka të drejtë të sulmojë Azerbajxhanin. Mbrapa këtij konflikti, ashtu si mbas Osetis e tjera e tjera, ashtu si konfliktet në Gjeorgji, në Çeçeni, qëndron dora e gjatë e mëmës Rusisë. Të indoktrinuar me hegemonin e kombit të madh dhe të sovranitetit kufizuar për të tjerët, Putini ky Stalin i ditëve tona, i natyrisht i moderuar pak, nuk po lëgur pa lëvizur për t'i trazuar ujrat. Nostalgjia për ish bashkimin sovjetik është ngjallur sepse Rusia e madhe, të mësuar në sjetullën e mëmës Rusi, mos të zgjatemi shumë për të bëjmë dhe krahasimin me rastin e Krimes. Po. Që dhe atje është e sigurt që rusët janë në shumicë, rreth 60-40%. Dhe është e vërtet që janë 60%. Po kjo nuk do të thotë që duhesh të sulmuar Ukraina dhe duhesh të vrarë përsëri mijëra njerëz që të realizohet ëndra për një bashkim të ri socialist sovjetik që ka pasur dikur. Kështu që ngjarjet e Armenisë, konflikti, po shkojnë edhe në ndoshta me tre shifra numrat e të vrarëve nga të dy palët, mund të jetë një shkëndi që mund të shkaktojë një zjarr të madh, sepse ashtu si mbas Armenisë qëndron Rusia, sepse ata jo vetëm thjesht për ortodoksinë, po edhe për nostalgjirat të tjera dhe për anti-turqizmin e tyre, ndërsa nga ana tjetër, nga Azerbajxhani, është Turqia që është interesuar për një Azerbajxhan të fortë dhe jo të destabilizuar, se e kanë kufi. Kështu që presidenti Ilham Aliyev dhe presidenti Armen Sarkisian duhet të ulen, të bisedojnë, të zgjidhin paqësisht. Dakor. Larg duart e Rusisë nga Armenia dhe natyrisht dhe Turqia Erdoganit duhet shikoj punë të saja. Zotë Topolloj, falenderoj fort për prezencën dhe për këtë skaner që juve i bëtë në 35 minuta zhvillimeve në gjeopolitike rajonale, por dhe jo vetëm të javës dhe të ditëve që lanë pas. Ishte kënaqësi bisedë. Edhe unë ju falenderoj dhe dëshiroj të them në sekondat e fundit që diplomacia shqiptare në mënyrë të veçantë për Kosovën duhet të jetë në lartësinë, në nivelin e duhur dhe në lartësinë e duhur. Asnjëherë nuk duhet harrojmë se kundërshtarët tanë, janë një hap përpara. Kam frikë se sot janë një hapë gjysmë përpara. Mos t'i lejojmë se jemi në të drejtën tonë. Dhe të mendosh, është i disati që e thotë në studion time, Spartak Topolloj, këtë shqetësim. Dhe kur një shqetësim i tillë vjen nga diplomat të vërtet, që do thotë zoti Bushati, që duhet marrë në konsiderat. Falenderoj edhe një herë. Ne stopohemi këtu edhe mi fillimisht në infonat, nga cila do të veçonim. Shqipëria ka nisur zbatimin e reformës për përmirësimin e menaxhimit të financave publike, ndërsa thënë me fjalë të thjeshta nga FMN-a, kjo do thotë se në kërkohet që qytetarët informohen se ku jepen parat për investime. Do të shkojmë më pas në Shëbaku, mësojmë se sekretari i shtetit John Kerry ka qenë në vizitë në Japoni. Një vizitë historike është cilësuar dhe në memorialin e Hiroshimës, e cila shënon edhe hedhjen e bombës së parë atomike. Këto dhe informacionet tjera në 2 minuta në Infonat. Më pas rikthehemi me të ftuarin e radhës. Vjen ka vënë një kuror me lule. Po, për herë parë. Në monumentin e të rënve nga bomba atomike. Saktë, kjo ishte ajo që u veçua sot në shtypin ndërkombëtar. Era parë që një sekretar amerikan shteti. Është një shenjë mirë kjo, mbas së cilës do kemi dhe zhvillime tjera në Boston, në Washington, në Tokyo. Priten zhvillime. I ftuari i dytë vjen nga mesi një gare, garon për rektor. Do ta mësoni se kush është mbas pak sekondash. Infonat.
Shqipëria ka nisur zbatimin e reformës për përmirësimin e menaxhimit të financave publike. Me fjalë më të thjeshta, Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe Bashkimi Evropian kërkojnë që qytetarët të informohen se ku jepen parat për investime, në çfarë fonde shpenzohen taksat që ata paguajnë, dhe a shpërndahen në mënyrë të drejtë për të gjithë. Ministri i Financave Arben Ahmetaj ka deklaruar se është bërë progres në forcimin e financave publike, bazuar edhe në rezultatet e fundit të nismës anti-informalitet. Mungesa e pagave si dhe kërcënimet e mundshme për shkarkim nga puna i kanë detyruar punëtorët e kompanisë naftënzierëse Transatlantic Petroleum në Fierë që të ngrihen sërish në protest. Dhjetra punëtorë pretendojnë se së shpejti drejtuesit e kompanive do të heqin nga puna pa ndonjë shkak. Ata kanë përpiluar një letër me kërkesë drejtuar ministrit energjetikës Gjiknuri dhe kryeministrit Edi Rama. Një prej kërkesave lidhet edhe me njohjen e pronarëve të vërtetë të firmës në të cilën ata punojnë. Pas dhunës së ushtruar nga policia maqedonase mbi refugjatët në kampin e Idomenis, Greqia ka reaguar ashpër, ta ish Republikës Jugoslave të Maqedonisë, duke i cilësuar veprimet e autoriteteve policore të këtij vendi të pakonceptueshme dhe të papranueshme. Presidenti grek Prokopis Pavlopoulos ka theksuar se me një sjellje të tillë, ky shtet nuk ka vend as në Bashkimin Evropian dhe as në NATO. Të njëjtin qendrim mbajti edhe kryeministri Tsipras, që i ka cilësuar të turpshme veprimet e policisë së vendit fqinj, ndërsa i Domenin ka cilësuar një turp për Europën. Sekretari Amerikan i shtetit John Kerry ka zhvilluar një vizit historike në memorialin e Hiroshimës në Japoni, i cili shënon hedhjen e bombës së parë atomike. John Kerry është sekretari i parë Amerikan i shtetit që viziton Hiroshimën, ku mbetën të vrarë rreth 140.000 persona, pasi Shtetet e Bashkuara të Amerikës hodhën bombën atomike në vitin 1945. Ai së bashku me ministrat e jashtëm të Britanisë, Kanadas, Francës, Gjermanisë, Italisë dhe Japonisë kanë vizituar muzeun dhe kanë vendosur lule në pllakën përkujtimore për viktimat.